Pra nuk vjen keq kur etiketon. Absolutisht fare, sepse ky është bullizëm. Dhe një kryeministër që bullizon një grua, normal që nuk mund të flasë për gjëra tjera, po mua nuk më shqetëson se ja ka marrë dorën këtyre situatave. Pse e them këtë, ja ka marrë dorën? Ja ka marrë dorën sepse gjithë jetën time janë përplasur, thash, me gjërat që si kam bërë unë, unë kam marrë përsipër gjithë baltën e tjerëve. Tani, një gjë ka ky zotria. Ky zotria ka dalë ka thënë sot që nuk do bëhen kulla aty. Po kush do bëhen kulla? Pse e prishë teatrin, mërë zotri? Pse do marrësh borç 30 milion euro për të bërë teatrin? Kur ti ato 30 milion euro që do marrësh borç, meri t'u aja për shqiptarve që janë pa punë, pa bukë. Një studente, po e them se e them gjithmonë, po marrë vetëm një studente të fjerit, po sa ka kështu, vetëm Tirana ka 25.000 student. Dy muaj ka pagu Qeran, mars, prill, 700.000 lek. Dy muaj do pagu dhe korri gushtit, ju bën 1.400.000 lek. E 1 milion do pagu për masterin, 2.400.000 lek, që i ka në sekond dhe që s'ka as pun, as non, as babë në pun dhe as një të ardhur tjetër. Pra vetëm një studente e, ky ka bërë dëm 2 milion e gjysë me pandemin. Ky s'ka pas pandemi. Ky s'ka pas hallin për të prishtë atrin. Ky s'ka pas hallin me provu shqiptarët, a e zbatojnë orarin, a se zbatojnë orarin. Ky që thoti që, që del koronavirusi në orën 5 e gjysë. Dhe u fus kamrena në shpi koronavirusi në orën 5 mëngjesit ku do dishin shqiptarët në rrugë. Pra, problemi këti njeriu, se kjo më shqetson mua edhe naiviteti nga i eri gjërave. Ore, dakor, s'pëlqen Monika, mos e ndiq Monikën, mos e voto Monikën, mos e përkra Monikën. Po di lëmbro vetën tate. Ja, vetën e merret vetën tënde në dorë. Mos lejo një psikopat që ti vëri njerëzit në rresht për një, se ka qef ti shikoj se si ndihen shqiptarët ku shikojnë tanket që ecin rrugëve të Tiranës. E ke fjalën për qytetarët këtu. Dile merr fatin në dorë. Po, okay. Për qytetarët, për gazetarët, për pavarurit, atere, për ata që s'merren fare me politikë, për bujqësinë që i ka shkatarruar. Edhe bujqësinë e ka shkatarruar. Atëherë do ta bëjmë kështu, kam dhe një pyetje, meqense jemi tek kryetarët, po bëj edhe një pyetje për kryetarin e Partisë Demokratike, sepse në dy protestat për teatrin, e djeshmja dhe ditës së hënë, nuk jeni parë në asnjë moment afër me Lulzim Bashën. Edhe kjo është vërejtur nga mediat. Ka, nuk jeni parë bashkë me Lulzim Bashën në dy protestat të hënës. Halli madhësh me ju. Kur jemi shumë afër, po nuk jemi shumë afër. Kur jeni larg, pse jeni larg? Kani, ka ndonjë qef mbetje mes jush? Jo. Jemi dy tipa të kundërt. Në kuptimin e funksionimit të gjërave, kemi një objektiv të përbashkët. Do me thëmë pas këndë, që e mbedje për derisa jeni ka ishte kunder. Po, unë vrapoj qik më shpejt. A i është më Europian. Unë jam më harbuta, se këshu të deli lafë. Unë them të okay. Haj veshin, a i thotë se kushtetuta, se të drejtat karta Europiane. A shi, to janë gjëra që ne, ka të tjerë për shumë që kanë gjuhë tjetër. Po themi, nuk kam unë asë gjithë përbashkët në mënyrën e funksionimit. Edhe njerë, edhe njerën tonë? Në janë komplementarë, thëmë. Po të ashtë që të bëjmë? Okay. Kemi na, po na kompleton edhe Fatmi Medi, unë na kompleton Dashi nga anë tjetër, në ardë do ka anë tjetër, edhe të ashtë kështu është, ne kërkojmë dhe shoqërinë civile, që të bëjmë gjithë një atë që okay, duhet.